Jagu është flamuri i kudo ndodhur në Hiroshima. Por nuk është vetëm flamuri, është edhe flamurtari. Përshëndetje, mirë se na erdhe zoti kryeministër, është kënaqësi që na erdhe edhe është kënaqësi që kudo që shkon, shqiptarët i takon. Nuk bën diçka që është pa imagjinueshme, sinqerisht. Është kënaqësi që... Tani thua jo pa nga je... Jam nga Nivica. Si edhe këtu? Jam nga Nivica të Pelenës. Jam martuar me japoneze. Një Nivicjot nga maja e Kurveleshit që i mori zëmër një japoneze. Edhe japonezja e mori me vete bashkë me zëmërën. Për 17 vjetë këtu, më mungon Shqipëria. Ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që mos largohen as Shqipëria. Shqipëria është vendi më i mrekullueshëm. Sinqerisht, punoj 18 orë në ditë, edhe Japonia është vend i zhvilluar edhe është shumë i vështirë. Punoj 18 orë në ditë, edhe jam shumë i vetmuar, më mungon Shqipëria, më mungon vendi tim, dhe do kthehem. Sinqerisht, do të kthehem shumë shpejt. Po thuaj pse do kthehesh, se më the mua përpara. Do kthehem sepse në fshatim kam marrë një zhvillim që është, mendoj se është shumë herë më mirë se këtu ku ndodhem, sinqerisht. Ndoshta shumë njerëz mund të thonë jo, mund ta quajnë diçka budallallëk, por është e vërtetë që Japonia është shumë e vështirë. Vendet e zhvilluara janë shumë të vështira. Nuk ka si Nivica. Nivica ka rrugën, ka turizmi po shkon shumë mirë dhe mendoj që të kthehem shumë shpejt. Të bëj diçka. Jam shumë falenderoj sinqerisht për atë që keni bërë. Guri rënd në vënd të vetë. Po, guri rënd në vënd të vetë edhe... Kursimet i ke vënd, tani po. Hajde, hap një agroturizm një vitë, edhe po. Të siguroj që do jesh më i lumtur edhe në fund të ditës do kesh më shumë se ç'të mbetet këtu. Jam mëse i sigur për këtë. Edhe ka arë koha që edhe gruaja japoneze të bëjë sakrificën e vetë tani. Jo, bashkëshortja... Se vëllë ndojnë me njerëz dhe gruas. Bashkë, jo. Të vitë ria jo me njerëz dhe du dhe një. Bashkëshortja di se si është Japonia dhe ajo ka qënë në Shqipëri. Unë nuk kam qënë për 17 vjetë, po bashkëshortja ka qënë... Na, shumë. Po, ka vizituar. E pasë në nuk të rëman. Edhe të gjithmonë, le të këthejmë në Shqipëri. Le të këthejmë në Shqipëri. Njerëzit janë, kanë dashuri, kanë... jetojnë të lumtur. Sinqerisht, kurse këtu... Lere më stuhi më jetojnë lumë zë të shajnë se të gjithë në kohë. Jo, sinqerisht. Për shëndetje nga Hiroshima, bashkë me faleminderit labin këtu, për shëndetje. Për shëndetje.